Zishe keni që çdo mbledhje partije do ta ndiqni me kamera duke ndëjtu me orë tëre. Se kuptoj, ndoshta s'keni faj, sepse i vetmi lajm për të ardhmen vjen nga partia socialiste. Të gjitha tjerat janë o lajme shumë të vjetra, o burime të thara informacioni, po si do qoftë, çfarë mund të them unë për ne vazhdojmë punën, diskutojmë për gjendjen në të gjitha aspektet në çdo komunitet. Jemi në procesin e një ndërveprimi të ri me antarësin, që ka filluar të marë ato kodet digitale për të dhënë vlerësimin për deputetët e qarkut. Pas pak ditësh do të dalë edhe vlerësimi, do më dhënë kërkesa për vlerësim për ministrat, që do tjetë edhe për te janë darësis, pra çdo kush është interesuar do mund të hy për të bërë një vlerësim. Dhe ndërkohë përgatisim edhe atë hapin e tretë që është ftesa për të konsideruar shprehje interesi për të përfaqësuar komunitetin në parlament me skuadrën e Partisë Socialiste. Zoti Kryeministër, më herët në mbledhje me shtabin keni kërkuar raporte mbi punën e drejtuesve të institucioneve publike. Çfarë si kanë qenë rezultatet? Kjo është çështje e diskutimit brendshëm, është çështje një përpjekje për vlerësuar me sytë e opinionit publik marrëdhënien e institucioneve qendrore në territor me qytetarët. Është një proces që vazhdon edhe është goxha interesante dhe pozitiv. Zoti Rama, i keni përzgjedhur kandidaturat për kryesinë e re që do të votojë asambleja të premte? Nuk do flas sot për atë që do ndodhi të premten, se deri të premten ka shumë kohë përpara për shumë gjëra tjera që kemi për të bërë. A do të jetë Ditmir Bushati në këtë listë? Faleminderit. Kanë një ministër mbikuar proces raporti i cili patë hapa pozitiv për mbajtjen e konferencës së parë në qeveritare. A keni ndonjë sinjal se ku do të mbahet ajo? Për hir të vërtetës nuk e kam lexuar edhe progres raportin sepse kam qenë i angazhuar gjithë ditën me shumë punë të tjera dhe nesër, siç u thash, pres këtu komisionerin dhe do të diskutoj gjëra gjatë me komisionerin, por sigurisht do vjen mirë që edhe një herë tjetër progres raporti është një pasqyrë krete ndryshme nga pasqyra që përpiqen çdo ditë ju vënë përpara shqiptarëve ata cilët flasin në emër të Europës, po ndërkohë kanë hesapet e luftës së hershme për pushtet në radhët e opozitës. Ashtu si kundër, më vjen shumë mirë që edhe deklarata e Bashkimit Evropian, se është deklarat e Bashkimit Evropian lidhur me reformën zgjedhore, ishte krejt e kundërta nga gjithçka u tha dhe u predikua duke paralajmëruar re të zeza mbi Shqipërinë dhe duke hedhur një helm dhe një tym që ta kapi kush ta kapi, edhe të çoroditet kush çoroditet, edhe të humbas rrugën kush të humbas rrugën për të shkuar pas atyre që duan të çojnë njerëzit në për rrugët e tyre qorret, një përpjekje të dëshpëruar për pushtet që ju siguroi nuk do dalë as gjikundi. Një ndër pikat kritikuese ishte në fakt ligji për median, i cili në raport thuaj se do të qëndrojnë në vëzhgimin e Venecias. A do të tërhiqeni nga antishpifja? Nuk kam edhe njëherë lexuar
progres raportin, ditë them që ai ligj do kaloj në kuvendin e Shqipëris sa po të jetë përfunduar në të reflektimi i rekomandimeve të Komisionit Venecias. Faleminderit.